Jemi rikthyer në studio dhe do të flasim për situatën në rajon, por edhe për Shqipërinë pas dështimit të negociatave. Pritet që ditën e sotme të kalojë edhe rezoluta për të diskutuar për gjithë situatën, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Maqedoninë e Veriut, edhe për Kosovën, edhe për parakushtet që ka cituar ditën e djeshme sërish Greqia. Me mua në studio është bashkuar gazetarja e Vision Plus Gerta Banushi. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Gerta, shumë mirësi që u riktheve. Faleminderit. Negociatat nuk na u çelën, kemi sërish një shtyrje në rastin më të mirë. Çfarë pritet që të ndodhë sot? Sot pritet votohet një rezolut në Parlamentin Evropian, ku deputetët kanë parashtruar një seri kërkesash ndaj Bashkimit Evropian. Në rast të parë, ata presin që në samitin e mesit të muajit dhjetor të diskutohet sërish çështja e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, pra të mos diskutohet në samitin e Zagrebit në majin e vitit të ardhshëm, është shumë larg dhe të diskutohet në samitin e parë që do të mblidhen krerët e vendeve të Bashkimit Evropian. Nga ana tjetër kërkojnë një shpjegim të qartë nga vendet skeptike për arsyet e bllokimit të negociatave. Gjithashtu kërkojnë, meqense presidenti francez Emmanuel Macron sqaroi se duhet një platformë e qartë për zgjerimin dhe një metodologji dhe një platformë se si do të jetë perspektiva e ardhshme e Bashkimit Evropian. Eurodeputetët kërkojnë që kjo platformë të bëhet e qartë, të jetë e shpjegueshme dhe nëse zgjerimi nuk e pengon këtë platformë të presidentit Macron, atëherë pse zgjerimi të mos kryhet, sa më shpejt të hapen negociatat në qoftë se këto dy gjërat nuk janë në kundërshtim me njëra tjetrën. Pritet votimi sot, por megjithëse pritet që rezoluta sot të votohet me shumicë votash, duhet parë se cili do të jetë reagimi i Këshillit Evropian në lidhje me atë se a do të futet në agjendën e rendit të ditës të samitit të dhjetorit apo jo, që gjë e cila është pas 2 muajve, dhe kjo mbetet për të parë. Megjithatë, kritikat që kanë qenë gjatë gjithë kësaj jave kanë mbizotruar mediat edhe franceze, gjermane. Edhe mbrëmjen e djeshme ka pasur një tjetër deklaratë nga një përfaqësues. Po, dhe përfaqësuesit të gjithë zyrtarët e lartë faktikisht e kanë quajtur një gabim historik, edhe përfaqësuesi i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor Matthew Palmer mbrëm në një deklaratë përpara Senatit Amerikan, deklaroi që jo vetëm që është një gabim historik, por ka shumë pengesa të tjera të cilat mund të ballafaqohen këto dy vende nga bllokimi i negociatave. Ajo të cilës Shtetet e Bashkuara i tremben gjithmonë, që janë fuqitë e tjera të mëdha, të cilat mund të shtojnë ndikimin e tyre në këto dy vende, një merak edhe një frikë të cilën e ka patur dhe Gjermania edhe në deklaratat në Bundestag, edhe në rezolutën që miratoi në Bundestagun gjerman. Pra, zyrtarë të tjerë kanë thënë mos u habisni nëse në këto dy vende nuk ka zhvillime negative pas bllokimit të negociatave, sepse dhe në rezolutën e eurodeputetëve një nga pikat që është parashtruar është nxitja, diskutimi i kësaj çështjeje në samitin e dhjetorit në mënyrë që të nxiten reformat, sepse gjithmonë pas një sinjali negativ ka gjithmonë një rënje të intensitetit të reformave në vende të cilat kishin pritshmëri më të mëdha. Edhe ishin këtu në gjendje alertë optimizëm edhe me pritshmëri të larta. Dhe meqense jemi tek Palmer, ka bërë një deklaratë ditën e djeshme edhe për sa i përket Kosovës edhe qeverisë së re që formohet tashmë në Kosovë. Shtetet e Bashkuara kanë 2 persona të atashuar në Ballkanin Perëndimor. Kanë Matthew Palmerin, i cili është për të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, kanë dhe një person diplomat, zotin Gernel, i cili është ambasador, vazhdon të jetë ambasador në Gjermani, i cili do të jetë përfaqësues i Shtetet e Bashkuara vetëm për dialogun Kosovë-Serbi. Por kjo nuk e bën që zoti Palmer të mos jetë në vëmendje të zhvillimeve dhe për dialogun edhe në përgjithësi për Kosovën. Në lidhje me dialogun Kosovë-Serbi, Shtetet e Bashkuara deklaruan që
do të pranojnë kushtet që do të vendosë Prishtina zyrtare dhe Beogradi. Pra nuk përjashtohet teza e artikuluar shumë në vitet e fundit e ndryshimit të kufive apo e korrigjimit të lehtë të kufive, sepse ka patur forma nga më të ndryshme të formulimit të kësaj ideje nga ana tjetër. U shpreh që e njeh zotin Kurti, zotin Albin Kurti, kryeministrin e ardhshëm, por për Shtetet e Bashkuara mbetet e paqartë se si ai do të qeverisë në mandatin e tij të ardhshëm. Pra duhet të kenë më shumë kontakte me Shtetet e Bashkuara edhe me Bashkimin Evropian për të patur një ide më të qartë se si do të qeverisë një person edhe një lëvizje e cila ka qenë për shumë kohë vetëm në opozitë dhe ka patur gjithkohës deklarata shumë të forta. Dhe meqense jemi te Kosova, kemi informacione për përbërjen e qeverisë së re apo po presin derisa të përfundojë gjithë procesi? Sipas LDK-s, partisë koalicionit Albin Kurtit, pritet deri numërimi votës fundit, certifikimi i gjithë procesit zgjedhor për të folur konkretisht për poste apo për ministri. Dihet që do jetë një numër i reduktuar ministrish në krahasim me atë të mëparshmen. Pozicioni Vjosa Osmanit? Pozicioni Vjosa Osmanit nuk ka se një deklarat, por mendohet që mund të jetë kryetare e parlamentit, pavarësisht se për shumë analist ajo mund të ishte shumë mirë në detyrën e ministres jashtme. Këto janë gjëra që mbeten për të parë pasi edhe pak kohë dhe besojmë se do të përfundoj komplet rinumërimi i votave në Kosovë. Maqedonia e Veriut shkon në zgjedhjet e parakohshme në 12 prill. Në 12 prill Maqedoninë e Veriut kemi zgjedhje sipas një marrëveshjeje të vitit 2015 të Përzhinës, nuk shkohet në zgjedhje të parakohshme pa patur më parë një qeveri teknike 100 ditëshe. Pra qeveria teknike fillon detyrën në 3 janar të vitit 2020, me fillimin e vitit të ri fillon dhe qeveria teknike, ku do të jetë kryeministër nga LSDM-ja e Zoran Zaevit, do të ketë të paktën 3 ministri nga opozita dhe do të përgatitet për zgjedhjet e parakohshme, të cilat janë në 12 prill. Për shumë arsye u shtyn data e zgjedhjeve, mund të kishte ndodhur dhe më herët, por është në rast të parë është procesi i ratifikimit të protokollit të NATO-s dhe nga 5 vende të tjera, të cilat pritet antarësimi në NATO, prandaj është shtyrë dhe për arsye të tjera, jo regjistrimi i popullsisë, ka disa gjëra të cilat janë në proces që duhet përfundojnë pasaj të ketë zgjedhje të parakohshme. Ka pasur deklarata nga Greqia për çështjen e negociatave për Maqedoninë? Sigurisht që ka patur. Ka patur Greqia, kryeministri Mitsotakis u shpreh pro negociatave për të dyja vendet. Jo, pasi dështuam me çështjen e negociatave. Pasi dështuam, parëmbrëm në Selanik në një darkë zyrtare, kryeministri grek deklaroi që është pro të dyja vendeve, por për marrëveshjen e Prespës deklaroi që ka qenë tërë jetën kundër, ka votuar kundër në parlamentin grek, por nuk do ta çonte vendin e tij në destabilitet. Nuk do të bënte as edhe një ndryshim për një vendim që kanë marrë qeveritë e tjera të mëparshme dhe nuk do ta fyente as pak stemën dhe simbolet e shtetit helen për të destabilizuar apo për ta sjellë vendin në aventura, është shprehur. Ajo që do të bëj qeveria greke është do të monitoroj hap pas hapi zbatimin e plotë të marrëveshjes, duke patur kujdes që të cënohen sa më pak interesat e Greqisë. E kuptoj. Mirë. Po në lidhje me Shqipërinë ka vendosur sërish theksin dhe disa parakushte që ne duhet të plotësojmë përpara se të na çelë negociatat? Ndërkohë që të gjithë liderët e tjerë që të kishin kushte i thanë kushtet përpara samitit të Brukselit, kryeministri grek zgjodhi që t'i thoshte pas samitit Brukselit se çfarë ishte diskutuar në atë samit dhe qëndrimin zyrtar të Greqisë në atë samit. Për Greqinë kusht kryesor janë të drejtat e minoritetit grek, kryesisht të drejtat pronësore të minoritetit grek, të cilat për tyre nuk janë thjesht të drejta minoriteti, por janë të drejtat bazë themelore të njerëzit. E dyta është marrëveshja e detit, mbyllja njëre për gjithmonë e zonës ekskluzive ekonomike në detin jon dhe theksoi që ishte një marrëveshje e suksesshme, një marrëveshje të cilën e ka nënshkruar motra e tij kur ka qenë ministre e jashtme në vitin 2009 Dora Bakojani bashkë me zotin Lulzim Basha dhe sipas tij Shqipëria e bllokoi procesin,
por pritet një rikthim në tryezën e bisedimeve marrëveshja e detit. Tha dhe një fjali që mbetet për shumë media e pa qartë, të mos përdoren parullat të cilat nuk kanë lidhje me historinë. Është një gjë, duhet jetë besoj në kontekstin e minoritetit, apo ndoshta dhe në kontekstin e librave shkollor, apo disa parulla që ndoshta e kanë shqetësuar Greqin. Nuk ishte i qartë, ishte një tokë fjalësh mes disa kushteve të tjera që parashtroi, por të mos harrojmë që këtë të diel bëhet një vit nga vrasja e Konstantinos Kachifës dhe ndoshta kryeministri grek ishte referuar për shpalljes së personave non grata të vitit kaluar të shtetasve grek të cilët morën pjesë në varrimin e tij. Dhe të shohim në fakt se si çfarë reagimesh do ketë Greqia dhe për këtë çështje, e cila pritet të jetë një nga bisedimet që do të kenë dy kryeministrat javën e ardhshme në Athinë. Do të ka një agjend? Se cilat janë çështjet që do të preken në takimin e dy kryeministrave? Agjend nuk ka, të paktën publike për momentin, por dihet që në takimin që patën në New York vendosën që të takohen në Athinë për të diskutuar gjërësisht të gjitha çështjet e mbetura pezull mes dy vendeve, të cilat nuk janë pak. Pas negociatave ishte lënë që do të takoheshin dhe kështu me të vërtet, pas shtyrjes së negociatave takohen për marrëveshjet e dypalëshe që mund të kenë, por kryeministri grek dje nuk përjashtoi dhe bashkëpunimin, kemi një hapësirë shumë të madhe bashkëpunimin në fushën ekonomisë dhe tregtisë me Shqipërinë. Mirë, ka ndonjë çështje që mund të jetë nxehtë për sa përket të dielës për një vjetorin e vrasjes së Kachifës? Ka thirrje të vazhdueshme në media dhe në rrjetet sociale për t'ju bashkuar më një vjetorit të vrasjes të vdekjes të Konstantinos Kachifës. Ka shumë shoqata, mbi 16 shoqata do të vinë atë ditë, do të marrin pjesë. Shumë persona, rreth 60 persona janë shpallur non grata, ndërkohë do vinë të tjerë. Shumë prej tyre pretendojnë që që tani në kufirin shqiptar po hasin vështirësi për të hyrë. Të shohim se si do të shkojë kjo fundjavë, por edhe mediat greke nuk kanë nguruar të disa prej tyre të vinë në Shqipëri dhe ta ndjekin nga afër këtë zhvillim. Ditën e diel. Ditën e diel. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes për mua në 7:05. Do të jemi sërish javën e ardhshme për të diskutuar sigurisht edhe për ato rezultatet e takimit midis Ramës dhe Mitsotakis.